Do të lidhemi tani drejt për drejt për të ndjekur zhvillimet e komisionit posaçëm parlamentar për reformën administrativo territoriale. Përkatësisht. Kemë menduar të bëjmë palë gjithashtu akademin, botën akademike, duke ftuar fakultetin e drejtësisë, përfaqësuesin që do të vendosë ky institucion, Universiteti Evropian i Tiranës, Universiteti Mesdhetar. Sigurisht institucionet të cilat kanë lidhje të drejtë për drejtë si me reformën territoriale të 2014-s dhe fillimin e zbatimit tij në 2015-ën dhe ndjekjen e masave në vijim. Nga këto institucione kemi menduar Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë dhe Akademinë e Shkencave. Gjithashtu, kemi menduar që kjo nuk mund të jetë një trujezë ku nuk dëgjohen bashkitë, ato që janë aktorët kryesor. Dhe për këtë arsye kemi ftuar 6 bashki, kemi menduar që të fillojmë dhe të bëjmë një ndarje midis bashkimeve më të mëdha, bashkimeve më të vogla, në mënyrë që të kuptojmë efektin e reformës në të gjithë dimensionet e saj, pasi nuk është njësoj si në një bashki të madh apo të vogël kriteri i marrë për bazë. Për këtë arsye kemi menduar 6 përfaqësues të bashkive, duke filluar nga Bashkia e Tiranës me zotin Erion Veliaj, Bashkia e Lushnjës, zonja Aristilda Sefa, Bashkia e Elbasanit, zoti Gledian Latja, Bashkia e Kolonjës, zotin Erion Isaj, Bashkia e Lesh, zotin Pierin Dreu dhe Bashkia e Dimal, zonjën Juliana Memaj. Këto janë, le themi, përfaqësuesit e institucioneve dhe lista që grupi i majorancës ka përgatitur. Në vijim, le dëgjojmë dhe grupin e opozitës të përfaqësuar nga lista që ka përgatitur bashkëtarja. Faleminderit. Faleminderit, zonja Tenaj. Në përputhje me vendimin numër 1, datë 22/6 për miratimin e planit punës që është miratuar këtu, në cilësinë e bashkëkryetares propozoj të thirrën në seanca dëgjimore organizatat, institucionet dhe ekspertët si më poshtë, por kjo nuk do të thotë që nga antarët e komisionit në këtë seancë të mund të ketë shtesa dhe propozime, edhe pse kjo listë është miratuar me konsensusin e të gjithë antarëve të opozitës. Nga institucionet propozoi kontrolli i lartë shtetit, Departamentin Auditimit Performancës, për shkak se ka patur gjatë këtyre viteve disa raporte sa i takon performancës së njësive qeverisjes vendore, dhe Bashkia Shkodër. Nga organizatat, sekretaria do të plotësoj me adresat, por unë po i lexoj thjesht si organizata Koplan, tashmë e njohur, Instituti Kërkimeve Urbane, Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, Shoqata për Kulturë Demokratike, Albania Network for Rural Development dhe Qendra për Zhvillim dhe Kërkim Rural. Nga ekspertët, besoj që bijem dhe akor që janë ekspertë njohur, Artan Hoxha, prezidenti Tirana Business University, Valbona Karakaci, eksperte e projektit Bashkit Forta, Artan Fuga, antari Akademisë Shkencave, Romeo Gurakuqi, antari Akademisë Studimeve Albanologjike, Mateo Spaho, dekani Fakultetit Ekonomik, Universiteti Luarasi, Ervis Iliazaj, pedagog i Universitetit Europian të Tiranës, Agron Kaplanaj, ish kryetari i Bashkisë Mallakastër, Tasim Mema, ish kryetari i Qarkut Tiranë, Njazi Kosovrasti, ish kryetari i Këshillit Bashkiak Tiranë, Ilir Kalemaj, pedagog dhe studius. E mbyll këtë duke thënë që mund të shtohet në lista antarët e komisionit që propozojnë dhe që mendojnë që mund të shërbejnë punës, cilësisë dhe rezultateve dhe produktit sa më të mirë të këtij komisioni, mund të shtohen, mund të propozohen dhe ne, nëse jemi dakord, mund të propozojmë. Mund të miratojmë. Faleminderit. Ndërkohë dua të shtoj dhe dy propozimet që të ardhura nga zoti Dula, që janë depozituar në sekretariat, është Bashkimi Demokratik i Minoritetit Etnik Grek, Omonia, dhe zoti Vasil Bolano, ish kryetari i Bashkisë së Imarës. Këto janë çfarë janë depozituar ditën e hënë, por në qoftë se ka kërkesa të tjera, të cilat nuk janë bërë formale, por mund të jenë sot, nga të gjithë antarët e komisionit jemi të hapur për diskutuar dhe për të shtuar në mënyrë që sekretaria të fillojë të përgatisë kalendarin dhe të fillojmë që ditën e hënë me propozime konkrete për dëgjesa të cilat do t'i vendosim në një ritëm, do thosha, javës që vjen, të hënë, të martë, të mërkurë, të pak të në 3 deri në 4 dëgjesa në ditë. Në qoftë se do të bëjmë dakord. Por ndërkohë, ka me tjera të cilat nuk u lexuan? Më falni një minutë.
Kam një shtesë Universitetin Polis që nuk e kam të reflektuar këtu, por në listën e universiteteve do të kisha dhe një propozim për Universitetin Polis. Faleminderit. Gama e propozimeve në fakt ka një fasho jo të vogël të atyre aktorëve që mund të kontribuojnë për të patur një reformë. Teksa jemi drejt për drejt me zhvillimet e komisionit ndërruar.